Porfaqësia e lartë për politikën e jashtme dhe sigurinë e Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, deklaron se nuk ka raund të ri pa heqjen e tarifave 100% për importin e mallrave nga Serbia dhe Bosnja. Por Mogherini shprehet e gatshme që sapo të hiqen tarifat, të vijojnë negociatat intensive maraton nga një javë deri në 3 muaj për të arritur një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve mes Prishtinës dhe Beogradit. Still, I can tell you as i've said publicly several times before dialogu nuk ishte në agjendën e sotme mund t'ju them ato që kam bërë të qartë disa herë publikisht raundet e dialogut nuk zhvillohen nëse nuk marr një iniciativë për t'i thirrur ato dhe nuk do të mbledh palët për një raun tjetër dhe risa kushtet të jenë plëtsuar. Dhe që këto kushtet të plëtsohem, pres që autoritetet e Kosovës të heqin, të i pezullojnë apo të i rëzojnë tarifat me 100% për importin e malrave nga Serbia dhe Bosnia. Dëri atëherë nuk shohë premisa për një raun të sukses shumë të dialogut, kur kushtet të përmbushen, jam gati jo vetëm të thras një raun të ri dialogu me një herë të nesëmën e vendimit, por të kyç palët për një avë, një muaj apo tre muaj. Jam e sigur që ne mund të përfitojmë nga një klim pozitive nëse arim një vendim gjithë përfshirës dhe të detyrueshëm ligjor për normalizimin e plotë të mardonjive midis disë Prishtines dhe Beogradit. Jam në pritje të plotësimit të kushtave, nuk kam parë lëvizje në këtë drejtim. Këtë deklarat, shefja diplomacisë europiane e ka bërë në një konferencë për shtyp pas takimit të ministrave të jashtëm të bashkimit europian të mbledur në Bruxelles. Ministra të jashtëm të bashkimit europian diskutuan rrëth qështjeve të nxetat politikës jashtë me si situata në Venezuel, Zimbabwe, Iran dhe Siri.